Një shkëndijë elektrike shkaktoi një zjarr të madh që shkrumboi banesën e një familjeje në një fshat të Gramshit. Fatmirësisht nuk ka pasur dëme në njerëz. Ngjarja ndodhi mëngjesin e së martës, ndërkohë që katër pjesëtarë të familjes së bashku me fëmijët janë përpjekur të fikin zjarrin me mjete rrethanore. Edhe pse forcat zjarfikse ndërhyjnë, ata nuk kanë mundur të shpëtojnë asgjë. Kryefamiliari bëri thirrje për ndihmë strukturave shtetërore, pasi të ardhurat e tyre ekonomike janë të pamjaftueshme për të gjetur një banesë tjetër për të jetuar.